Hola, mi amici. Sono i Gamecost TV. Bombars a Granada, bike stolero che a sera ta Granada non c'è sta o se bombers a seria o non moto. Io ci si chiede cuptu, ci do tot na dot mi morce to. Ciao ca bon moro ki shuki, a o mbyti vetë çka shpejta? Kam i kosëm. La shuki la bomba. La shuki la boom. Çka do të bëj këtu në spadi? Na është na vinë motorra, ju dëni me na gjyt me ujë. Ja, pa. E na vinë qit mranda bomben. Na bombe këna me ushtin kësh. Rui, bat se njerë me ta ashti ujin, qëtë. O, që ku hina? Aaaa, ku kime, ku kime. Qo, bomore? Ku jem e ci? Myti me ujë. Ku jem e ci? A pse bu më gjujti bërë poshtë me njerë? Maskara me ci. Se, a veç një herë e pën me gjujt me prek dikona? Qëqë? Puti s*** Në nënës Dhe si ti në fera e A pat, a e në që pizza Fikes zjari Meri do mola që të gafë Aha, që ku po duf ka me ja Qësh me gjujt mëne me këto? Meri, ja, ja Hate, ku jeni jën tuar të une? Hate Kush është kjo e zhërtva e parë? Pash, zote, kush është? A se ka për shukin, a? Mun është mi gjyët për motorët, bas të se i lakë me ujë. Po, une, a futa kishë në ujë. A, po është kjo qeni. Qeni. Rujë e therave, rujë e therave, bat. A, se... Me i në thera, shka bot? Dekë, si kërune. Ja, bre. Pa, bre. Që kjo shukin ka donë me zbulu diqka për poshtit. Po të më ta gjoj ku jeni, në cilë ven jeni Qa që të jetuar të une? A së të kopja? Pa, po më bërën prehen! Ola, kos, ola, mështë A shkoj me ti, shkoj me ti A shkoj me ti, valla E ku e gjujte bombe ti? Zdi që atë vite ti e gjujta Mështë mërë vëllo Vëlloj të ti e gjujta Una është të këm po? Qa shën driti ka me ti A da, da A, e drit, prita me drit E ndriti në kipak, ma zorë E ndriti më si le me na mytë qatë dyte e u e ti na kojshita, po kuptonë Pa dhe na kojshirë, na kojshirë dy kondër kojshirë Dy kojshirë kondër dy Kojshilari vësë kojshilari Gjue Qërë tonë e ki? Ha, hini Gjiri poshë Ja, sori Që kur bërë? Ja, pas ka pështu, ka pështu pisi Pisi ka pështu Po ma se arzit e ujnë A din sa njeri në Afrike kësha e për ujnë sash Vala po T'ki shpi i ujt Rruj së ka djen Ka qkjo on Ka qkjo on tash Opo pish ujt Fuqe ne, ne A, shkove Shkoj, shkoj që ky Shkove Ja Jo A, uff Nas qërësia ka fut vetit E ka shuki mëre? Ka dek, myte Unë t'ko myta? O Qëzlo? Po, mërëzove për motorit A, a zëtë s'kom ditë që t'ko myte i Po këtona tëra, ha, ja, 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 ka kalu këtona Ma bre Ti ku dhe me gësit bombi Kju Po, po, ja, ja, po, po, urzu Po, po, ja, ja Qësa ujnë, po ma qëtë këtu e, ja, da, da, da Ka busht, ka pi ujnë, krejt Ma mërë, po se ke qullë ki, bo Mërë të shishë në busht, se aty pri zrënski një ujnë e mirë, si na që t'u pej E kena falloj, e kena ujnë, e kena për qëfja Futja, futja drejt! A, shkove e drejt, ja. Ja, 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 ra bombja poshtë, ndoket. Ndoket, ja, po. Poshtë ka ra bomba, e. Po, që tash patë rëzu, ka fisë dhe këvlonë. A, që tash patë rëzu, ka fisë dhe këvlonë. Që se kanë bomor, burë, këtë shprecë matë fort. Shtypja, s'ko shtypje, që t'ja hidroforës aty, që t'ja hidroforës. Qo, ka gjenë që atona? Futja. Shkove e drejt, shkove dhe ti e drejt. Ja. Po, po, ja, bravo. Jo, vala. Bravo. Ludi, e tash... Waters, versus Bakers. A qa shto, babat, a qa shto, bre. Hajt. Qa shto është? Oooo! Qo, bo, gafi? Shko, man, lesh, paaaaj. Arove? Paaaaaj. Shuki, shkoj. Shuki e manet, dy tek mi e, shuki. E të vind vetëm, plumat.
Ike, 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 shkoj e ndriti, shkoj. Ja. Shkoj, shkoj e ndriti, shkoj. Shkoj shuki. Shkoj halmovin. O, bre! Njesë shkoj shuki. Po gjurë të bomba. Për balë e ki, për balë e ki. Shkoj e mëna duin, pa. Shkoj e mëna duin. Shkoj më. O, bat me motor ma lërgë e gjurë. Shkoj me motor, pi motorit ma lërgë e fut. Po thusha? Po, valojnë, gjurë tash. Gjuje pi motorit, e gjuje ma lerë grubi. Bret, për e ta gjuje ka është së kam gre motorit e ne? Shi, shi, po bje shi, me shku në shpi. Po bje bëllore, me shku në shkoll. Dën, dën, dën. Qërë bat ku është? Futja. Së bën, së bën. Se marrë gjitë ujnë gjitë janë Afrikë, së po ka në ujtë. A ti se me ujtë a këthen bombën, me si? Jo. Bip, bip, bip. Ku ke kjo, ke qëtun, ha? Ma zhuj, ma zhuj, ma zhuj, kur vjeja tërë gjuj. Aj, gjem të aprit ditën e datë. Gjuj, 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 për balë ki. Shkoj, shkoj ki, ura. O, ura, saktuaj! Vete ki, vete ki, vete, vete. Ishtë kësiti, shusë kësiti. Zhuki i lavini. Merë mola, merë mola. Op, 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 op. Merë, merë mola, qëtë. Pa ta fut baseball, se ljo, hecko. Nëherë, ku me këci ku me ta fut baseball. Hadë shuki se Niva se kishe nevoj për uj pak. Me t'ujit. Me t'ujit. Ku? Kosh, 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 kosh. Shkaj, shuki. A shkaj shuki, a? Shuki, mobe që ka shpejt shuki, mobe më se më leve qka. Po dona saj me dek që ka të shpejt, po diqë zët një. Shkaj aty ngull. Bip, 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 bip. Mabre, mabre. A ma lërgë... Ra, ra! Dis, ujt! Motor, motor, motor... Dis, pi ujt! Motor kesh mëre ku... Shumë e furqë kjo, a? Nese ju do këtë juve që është shumë letë kjo, e pogabohen i zemrët e mi se shumë zërësht. Da unë arrundo, pes, burger! Pëjti marrë do banane, do speca, ti gjojme që tu... Banane, që që shenë qëtu banane, që e glici. Bo, bo. Kur se këmë bitë? Njeri shkon të umësu, gjeth! A e din... A e din se... Uuuuuk! Që kur dekës shtu? Pse si më paranado si ko marrë granate te i... E këceva! Poran! Poran kjo! Gafi! Hajde! Të përshëndes tash me një bumbë e ngoj! Gjithashtu të përshëndes me larje gjullaft! Arianiti! Autolarje të gafuri, lavash të gafuri. Ajde, gafi! Ajde, po nuk gati! Në salt kështu! Së kam gjun, mëre? Ta une? La una shuk i det! Pse mërë së ka gjun? A pse une kërsita, apo të kërës pegu? Pse ndriti të rasi bomben në goj. Fujt, fujt! Pi kilometrave! E, paramendoj jemi së ka gjun nëllët e i. E, batë nuk e ku mytë, kështu të i shku ofrë atje. Që shë mytë, e? Ku më gjuvi bombë për lërgët. Ska shansa me mri bomba për lërgët. O, valo, kështë... O, ma për para duhet me gjujt bomben. Prete, prete, gafi, se o ka djenë. A të presë. O ka djenë me cinjo, si cinjo. Kosh, patë, kosh. Robinjo. Kosh, e ndriti shënon aty. Duhet shumë për para me gjujt bomben. Unë s'ko mluit kur që si. Dhe i sot jam marrë dorën, na fitojmë. I kërset dikujna që aty. Që që shma ka bo klop kër... Mere! Mere! Ja, së të va. Oooo! O, e bita vetën! Që pështova! Pështova pasha zotin! Thash që diqa. U kop. Mere që si hel. Mush. O, që rëko mytë vetën, bre. Këtu është shumë zërë mërë mërë. Pendrojmë që atë motor së u kalë të marëm që do të kalë të ti. Anan, bip-bip. Anan, bip-bip. Edhe sa bume i kena edhe njës të njës, na vyrë edhe që njo edhe s'na vyrë ma shumë se desin. Këtho që tu, këtho që tu, këtho që tu, maje pompën me gjujtë, maje kështu me shpërthyjë. Maje kështu me t'i. E ndret, jetu mësu, do sende... Gjuje kur t'pëm pip. Që kamera kur, o, më heki. Pip, pip. Pip, pip, që kjo boni pip? Që ka më kur bon pip? Kur bon pip që ashtu?
Sa, bën ti si shumë? Mujt me myt, pa e myt ta vetëm. Po, kur bën pip hip, du t'me gjujt edhe e myt, qashtu e myt ta shukin. Për ime a? E Maps TV. Mranda jasht. Autolare e mranda jasht, ade shuki. Autolare e mranda jasht. Ku janë pisa? A bën me këthuj qëto, pa e këthuj kamerën? Dikush e ka vjen mungull qëto. Ha, që ka u bomëre? Valja e parë s'ke e rizikshme. Shuk i mytë e vetën, ma mire kishtë me të mytunët. S'ke e rizikshme. Valja e parë s'ke e rizikshme. O, ka vjen valja e dytë. Gafur, ku, so shpejte. Valja, numero 2. Gafuri, me sistemin e ti. Ate, shukria. Ate, shukria. Shto, valla, nga valja e dytë? Qe, qe, shukria, o, ka vjen. Votoni për Super Shukin! Pa u gullt, ajo s... Ju killet Shukja, e myta Shukrien! Shkojmë me tjetrin! Shukria! Shkoj! Shkoj e ndriti! Koko e ndrit? Pasha ingje! Gjithashtu do të shkoj edhe Metsi shumë shpejt! Ba ju Metsi mirë! Shukin e ki vra! Po kjo është ma i shtirë! Si, pregatit ju për eksplotim! Dhe ka ditiu për eksplodim fatal. O, të kësh me mytë vetën, bra. Ro, po pështoj. E ka borë me diki e ka pështu. Valla me diki e ka pështu. Qujuj, qujuj se mytë. Bon, moro e mytë sa që shumë lërgosh. Po e mytë, unë a po që shë likë shë, që të shopi motorit pi kilometra. Mos raj. 2, 3 i 4 të toke me qi, pritëm. E tura, tura të jafu të. Pritëm me qi, pritëm. Pritëm dojë kombin, që që e pëndrova kombin? Endrove hamamin, endrove. Ani, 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 qashe se. Endrove hamamin. Ani, ani, qashe se që u ngulli e shkoj atona. Pritëm dojë kombin. Aaaa, e myta, e myta. Rysha të rysha. Bobre, bobre. Kusho baba, e myta dhët i pastrova. Jo kilo, jo kilo, që finim bat. Mranda jashtë të gumlo. Ndrova kombin, edhe njëri e hogër forën. Jo, jo, se ka hogër forën aj, po. Veq sa mi janë, veq sa me shtime të shu pak, hecaj. Apo kupton, puna këtyn vet jashtit. Bo me mos vashtin kry puna këtyn vet jashtit. Ky ka me dek puna këtyn vet jashtit. O, mo, mos ka po me dek. Qyraj për poshtit, qyraj. Aso kesh vlo. Po bim për motora vlo. Hajde bat si ja u shpërthejmë që finin. Mëti ti tash e kirendin borë, mus pila gjithë mu. Puna këty me tjashtit e nëriti po vjen. E ndrit. Këcejun. Po bëj ka me gjyti bombe sa dush. E ndrit jo të testu dishka. Puna këty me tjashtit. Kape ato anena ti, kape. Shumë kam i gjunë që të molla mërë burë. U, shke shka e mjës vetën. Puna këty me tjashtit e drejt. O, kam i gjunë që të molla shumë mërë burë. Molla ku që e dardë dhe verë. Hajde, shkoj njëre me first person, a? Shkoj shumë. Ja, shkoj. Lërgo shumë. A, kjo i shkon ninja krejt style me të mytë që shtu, a? Ola ku që dolla ver. Ja, por nuj për të asia dhe s'përdzohesh. Ja, mus jetu në prej kjeq me uj. Ka bo atë dhvici që kjo kërsipi. Ha, e hangër. Po thusha? Ka shënuar. A ju, ha? Që të ceko të rësha? Ha! A dhe pas ja fusim një... Lërgo mërë burë. Dip se përshkojsh ti në të thot qanej me ci. Pse lërgë me uj e po ta gjuj bombe dhejtë ti. O, shit! Qu, qu, qu! Mushu që ty pak energjie. Jo pak, o. Shpes gat ma shumë me gjujt? E prej lejnë. He? Pse a ban ma shumë me gjujt, a? S'ban mëre? Ate! Kuuu.
Që kura bombja e, ku mujt me ungër bombën ta me Aaaa! A petë qysh deka? Bravo, e ndrit, bravo se unë... Ta futa në birut, mërë! Ta futa në birut. Shonë të s'pa. A duhet me gjujt si të këcem pishtujt, a? Po valo, e petë se dhe ato në bidhja këm shti. Po, që... Bravo, unë pull. Që ku jo me? Që mi mranda, që më e? Ta shto vi shpetën... Jo vi në koshe! Jo vi në koshe, më pleqirat, që? Qere, qere. Në vdes, bre. Bravo, qu? O, dhe shënë në aty, dhe drejt ma përtimi. Qu, mërë, tash? Qu, o kani? Dhe që aty pas të shvit pështaj. Wow, u le, mërë, se e mëra poshtë dhe këm pështu, a? I pështu? Pasha, zotin, e mëra në kash këm nejt një... S'po thëm një 30 sekunda, kash s'muj ke mu qu, se gleqe kanë bu. Qysh, mërë? Edhe rash pi poshtit, veç kur u qova që të poshtë. Pinejt të rash u qova poshtë. Ta shta uroa nga midis me dik. E, ka dole, ndrejt, plani bë, paja ko, paja. Paja. Pret. Paja. A që ashtu përpërvojnë me gjujta? Dhe. A bëna? Bën, edhe lesë zbën. Kafi edhe një minut e kisë zemën. Qecou. Se vi kalëzësh dhe? Kuku, këtu shku këj komësho. Hadë shkujmë bëtë jepi. Hadë ko plani ne, hec, qërë, ndiko. Ure i gjuna një unë, ti tjetër në ajzdin kon me gjujt, një unin duhet me gjujt e tjetëri. A po tonë? Shkoj! Shkoj! U e shpërtheva tjetërin. Qishpe gjuri ashtu? Me kata qosh edhe me 2000 dise. Qo tjetra? Për 26 sekunda, adhe tash... Të manë e këm kam dorin. A du t'muj për 22 sekunda me mri. Për 20 sekunda. Meci për 20 sekunda. 18 sekunda. Që kjo është shanse fundit. A du me ty, 13 sekunda. 12 sekunda. Oooo, mbyti. Edo në vetën e mbyti. Mua mërën. Fiton aty. Normal. Për qatë sekundet të ndërë, edhe fitu. A kërësia për zrenit e mund të shqipë. Para mendoje, na ju kena myt bilenjera edhe ju fitu. Fadante, shfajzen, shvullet gëta. Yes, Shoko mërmendis ju ka pëllqy që kjo video, mos rëmbu, share, like, komente dhe shqim video nashme.